Alla, zdiqa me thonë, une pëndinja shumë emociu, ne dy që se i kumlon njëzit me pasuja. Ua, kanë mëj treq e kilo në pasuaj. E i kësat. Sërte. I shkutin kore të ma për mjek. Lutë, hajre, bo. I ka denuzu të i samë. E po, valla. A i lutë i kësi ju të kam e hina i operacionë në i samë. Në fakt se kam pas eks, po... Garën të të mërë terapia. Jo, jo simpati i veç. Po, kam të ikë mundinjat. Po, a i ka dinu zute, a lau? Jo, po, une nuk nejmi. A në s'kum nejmë, po zute e ka posi ma kanë lindu zemrën, i ka farohe. Se di, se di. Së di. A, dhe me thonë për që ta që kam pas simpati, a s'ka mëndjenja, a ishi jam para 9 vjetëve a 10-ve, po a i mborë kështë, kam një. Po a, që, ato zëtë e ka dinu ndryshe, këta të mitë ndryshe, s'ki qa banë. A, me kam pas më së papësha. Përde. Hajt me lejkë, sa të pajzotin, qëtë kështë apo ki propozime, ka o thëm të më. Po, po i njëraju, ne ta shumë ka orë bakte me i njëru. Si kësha i njëru, po piqojnë hëmë për pjetë. E po thët njëne, apo dhe me të bo me barkë, apo dhe kështë, apo dhe dhe. Në një barkë të më të zonë. O, qësh më bo me barkë, ojnë se ma orë. Po ta njëftoj, më më gjo me bark. Po ti e kje mi barkin tanë, edhe një bark po dhe me të rrë. Po se, mos ma që të rrët, lasë, unë e për di që e kam barkin tanë. Po ka fa, apo dhe me të afri barkin tanë. A, thuj, pëse s'pi afrim të ati? Pish me afri atina. Unë e për një afri në atina, ju dritu e në brindë. Je malësore dreqi. Mere një pomë, a di shka frinë gumën? Po, që pa thamë në si dosin që shë frimin, je drejtu në brina. Leje me se mos i hekti në tema me frime që frimin. Unë e thjesht ka zuva se më ka thonë një një apë të më ta frimë bërgë. E që maj, ka ka laper. Mos e toj me gjollit laper se nështë ako përsërëzësh. A, pun të afri barkin. Pse s'to veban në ti me të afri? Po, një i sem, bëllë e dikoj nga mi jetë në dura, bëllë në kështu mirë. Subhanallah, subhanallah. Ja, më i sem, unë i dufe mi jetë shumë. Edhe unë i dufe mi jetë të rënë, unë e më skrimbe, pa që është të në banë më zërë. Ja, më i sem, unë i dufe të armën time me femi shumë. Ani më zërë. Banë, vepro si të donë, si të donë zemra jote edhe, si të dëshiron mendja jote e këfjellur. Po, vëlla shumë e këfjellur. Kani. Hajde, hajde, vëllë, vëllë. O bre, jam të bo njetë me hongë një që si po. Une që një orë jam të bo njetë me pi që ta, ne? Këse kam pi. E pas këtë ma, se i sukin. Mashallah. Mashallah. Pashtu kjo është a i zi. Se di që pra është. Edhe malësore. Sinë që reshtë, u të që mësë është në alkohol. Pua. Për dhe për. Dhe bëjmë të pritë pak në vëtë. E shumë i fëtë të jam pritë. Shumë për tutë në me hongë, se për mbalë që që i reshtë, shumë e amalja. Pa të të bëla jesë. A jemi hëtë, hëtë së sënë zbanë, që ajo një kukër e vë këta. Të shëko që të shumë do për gjysë. Ishmi e rejë për që të ndërë. Ja, ja, unë ata kësha jo për krejtë, vëqë mos më më bëzhurë. Që shira të pëllë si me i posë me i të flejtë. Ata shë një në i kanë lajë. A hinë me o ishe në lajë? Jo, mos ka po. Pse? Jo, i kësë shavëta e full fjartë pista, nuk hinë. Qatë moment që e shtemë, vëllë dalë, me sotë. Në një vëllë dalë i pësë në në.
Ja, men måste få en PS. Det är ju inte förstått. God appetit. Kam sa mune? Geraos. Kam sa? Apua, mre majmon, mre qetim fet, mre shkëkërdhon e theft. Mre qetim fet. Ja ora be. Fetjet. Majmun e kesh. Mre Zotit marrëv, shkur të tru. A të shkur të bukurushat janë budalëm? E malësore, thuj, të frivë në borki. Aha, si frivë të atëj në borki. Qishta? Gjerë, qishta bre? Gjerës? Le, ma sora mos e shkën ka fan. Hajde pëtu një edhe një lukë. Se kam një rrës në gjumëj, se kam u qo njërë. Për ma prenën, mi thot Geraos edhe one. Geraos. Ma i mungë një këtë. A për dush me flejta një? Se, ne i sërën punë. Ha, ne i sërën. Ne i sërën punë. Ne i sërën kam punë, do shta ndiri ndi mëvejt, ose ndiri ndi jetë, të në kam e dalë në shëtit me djali, në kam e dalë. Kali qeni. Oj sen, gjera osë. Ja, gjera osë ti. Paj, më një këtë, që jetë në fëtë jo rabi. Se jam të për me... Tu e bë nemen, kështu. Së për dhja me hamarë. Rruje, për në hisër. Që që me ramë me lërë. Bumbonës. Atë me shëqiri për të tonë, të një kam hëngrë dhe të qëkolata për një jatë, dhe i të të më dhe dhe. O, jo, djali ku përnaj. Ti përma bëjnë të rrausë. Unë e kesh me sejmen së në rrausë, ja. Dhe me kodë ma kish rritë barhi. Që kur të baj sejmen me dollë. Pilojfit, edhe Sam ma bënë e ideale, ata rritë borkin. Unë e thashtë që shdo me ma rritë borkin, tha, du. Oj qur. Oj Sam gëm, më tha, me ta rritë borkin duhet me konspekt.